Shteti jot, shtetarët ta nuk kanë kohë për të humbur me teke dhe huje të askuj. Ku ka qenë uniteti dhe bashkimi, kam qenë gjithmonë edhe vetë dhe kemi pasur sukses të plot. Pra ndaj mërën dhe bëndë një krasim, kush ka munguar në sukseset dhe unitetin e Kosovës, dhe pastaj gjeni adresën e të munguarit në sukses dhe në unitetin.